pranë akademisë mendohet të ngrihen komisionin për bërë të cilëve ka dhe antar të jashtëm. Pra dhe qeveristat. Po pra dhe qeveristat. Njerë në komisione. Pra ka dhe antar të jashtëm. Pra kras akademikve janë dhe përfaqësues të institute kryesore dhe të shkollës lartë. Në këtë aspekt dyfishohen. Po pra, po nuk e cënon. Po se mos se do trëmbësh ndonjë. Jo, jo, e morëm vesh që është për çështje mendimi, po kjo është një lloj futje hundësh tek një institucion i pavarur. Se hunda varet për çfarë futet do. Jo, okay, po. Se kur është futje hundësh për të bashkëpunuar dhe për të marrë mendim, për të marrë informacion dhe për bërë së bashku studime, se akademia si bën vetë studime. Pra një akademik i fushës për shumë e zë matematika, fizike, a i zdoj bëj vetë një studim që ose do të di se ku është niveli kërkim shkencor fizik Shqipëri. Po do bashkëpunoj dhe me antar tjerë. Dhe kjo është bashkëpunim, kjo është... Kjo është ku hyngë tu, po gjithës si e kuptuam. Shteti ka rolin të dëgjoj, kur i jep mend tamam. Këtë rol. Dhe ti zbatoj kur rekomandime që ti jep. Pra kjo është një komunikim, po ta ma shu është një komunikim që ka të bëj vetëm bivullnete dhe mirëbesime, sepse nuk merë vendime asambleja, as detyruse për qeverin, as për institutet, as për